Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dytë, do të flasim për një kërcim shumë sensual, që quhet kizomba, dhe që për herë të parë në fakt e sjellim në studion tonë, në programin tonë, po edhe prej pak kohësh ka në Shqipëri. Ka filluar të kërcehet dhe të mësohet në radhë të parë, sepse është i ri. Është i ri sepse edhe vetë historia e tij nuk është shumë e hershme. Është një kërcim i cili vjen nga Afrika në fakt. Ne do të mësojmë më tepër për të, kur të na vi pas pak në studion tonë një vajzë e cila kërcen vërtet shumë bukur kizombën. Ajo quhet Nereida Lalmi. Ka vendosur të mësoj vetë për veten e vet kizombën, por edhe t'ja mësoj atë të tjerëve. Kështu që le ta ftojmë pa humbur kohë dhe për të mësuar më tepër rreth këtij kërcimi të ri afrikan. E presim. Mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam këtu. Kizomba, unë me thënë të drejtën kur ma sugjeruan për në program, me dëgjova për herë të parë, nuk ma kishte zënë vesh herë tjetër. Është një kërcim i rrallë apo thjesht ne në Shqipëri nuk e njohim mirë? Ne në Shqipëri nuk e njohim. Jashtë është shumë i njohur. Kizomba. Është një kërcim afrikan? Afrikan, e ka origjinën nga Angola. Më pas në Capo Verde, Mozambik, Portugali, Spanjë, Francë, Itali. Ky është itinerari, për të mbritur, për të saciuar edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri. Mirë, do t'ulemi e dashur për të biseduar dhe për të mësuar më tepër. Ti vetë sa kohë ke që e kërcen kizombën? Unë kam një vit e gjys profesionalisht që e kërcej, ndërkohë që kam diçka te 4 vite që ndjek festivalet në gjithë Europën. Bëjnë festivalet të kizombës në Evropë? Ka çdo javë festivale në Europë. Wow, interesante. Ne do të sjellim një insert sigurisht për ta parë. Do të kemi edhe një performancë në studio. Po më trego diçka më tepër, si u lidhe me kizombën? Si u vure në kontakt me të? Ku e mësove vetë për herë të parë? Atëherë unë kam pasur gjithmonë pasion kërcimin dhe ndodhem në një festival latin për kërcime latine. Aty shoh 2 çifte që kërcenin kizomba, ishte era parë dhe për mua. Dhe ishte shumë e veçantë, ishte dashuri me shikim të parë, vendosa që të mësoj, edhe mora rrugtimin tim nëpër Europë, derisa gjeta veten tek një shkollë në Milano, që është shkolla më e madhe në Itali. Aty kam ndjekur dhe vazhdoj ndjek akoma mësime, marr certifikata, është me pikë. Çdo orë mësimi, workshop që quhet është me 20 pikë, vlerësohet me 20 pikë. Aktualisht kam 2 certifikata kizombës. Kizomba është afrikane, origjinën e ka nga Semba, është lloj kërcimi, më pas është kizomba, është dhe urban kids që është niveli është evolucioni i kizombës. Po ti vetë si të profesion nuk e lidhje me baletin, me kërcimin. Ti ke studuar për ekonomik me sa di unë? Absolutisht nuk kam lidhje, por si që është pasioni i kërcimit, më bëri që ta kthesh në një profesion të dytë, pse jo? Është profesioni i dytë, po del nga del po bëhet profesioni i parë. I parë. Ka diçka me kërcimet latine, unë nuk e di, dhe është një pyetje që unë dua ta bëj, po përpara dua të sjellim një moment për të parë se çfarë është kizomba, se si kërcehet. Kemi një moment kërcimi buzdetit të kizombës. Je ti aty që kërcen me? Jam unë me partnerin tim, Fabrizio Campanella, është një artist nga Milano, nga një shkollë e Milanos. Aktualisht ai nuk ndodhet këtu, por tek inserti kemi... Do ta shohim aty teksa kërceni të dy bashkë kizomba buzdetit. E ndjekim dhe kthehemi në studio. Derek Banks. Elike Tyler. In your motherfucking face. Franchement, je ne te sens pas prêt. Nos prises de tête m'embêtent. J'ai puisé au fond mon aile. Je n'ai rien trouvé de pareil. J'ai mal à la tête. Je ne veux pas finir à terre. Désemparé parce que tu me fais. Je me vois déjà céder et tout laisser. Je deviens ouf, j'en vois le flou. Je pouvais tout donner pour nous. T'as pas assumé la réalité. C'est trop pour moi, je ne peux plus continuer. Je deviens ouf, j'en vois le flou. Je pouvais tout donner pour nous. T'as pas assumé la réalité. C'est trop pour moi, je ne peux plus continuer. Non, je ne reviendrai jamais. Tu peux même me supplier.
Ça ne changera aucune de mes idées. Je ne reviendrai jamais. Tu peux même me supplier. Ça ne changera aucune de mes idées. N'insiste pas, je suis pas d'accord. J'ai les arguments pour prouver tes torts. Jamais tu ne me lâches, ça en devient lourd. J'ai tourné la page et mon cœur en a des rayures. Oh, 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 je plane. Oh, oh, merci la flamme. Je deviens ouf, j'en vois le flou. Je pouvais tout donner pour nous. T'as pas assumé la réalité. C'est trop pour moi, je ne peux plus continuer. Je deviens ouf, j'en vois le flou. Je pouvais tout donner pour nous. T'as pas assumé la réalité. C'est trop pour moi, je ne peux plus continuer. Non, je ne reviendrai jamais. Tu peux même me supplier. Ça ne changera aucune de mes idées. Je ne reviendrai jamais. Tu peux même me supplier. Ça ne changera aucune de mes idées. Oh, je plane. Oh, oh, merci la flamme. Sa bukur. Mirë, partneri yt italian që do ta prezantosh edhe një herë ishte Fabrizio Campanella. Po, e ke gjithmonë domethënë Kizomba kërcet gjithmonë me një partner fiks apo jo, është kërcimi lehtë dhe mund të kombinosh me Kizomba ngjan me hapat e tangos, pak më të vogla si milonga, por ka një teknik tjetër, ndryshon nga kërcimet latine. Po pra ku ndryshon, sepse për një moment duket pak si kërcim latin kur e shikon. Duket si kërcim latin, por nuk është. Ka një teknik të veçantë, është pak më e vështirë se latinet, është shumë vështirësia që të ndjekësh partnerin dhe lidhja me partnerin është ose është. Të më thënë, lidhja që krijohet dhe më thënë me partnerin është shumë e veçantë. Mund të kërcehet me partner të ndryshëm, nuk është kërcim, është pasioni për kërcimin na bashkon ne kudo. Unë partnerin tim e kam njohur në Holland, në një festival në Holland. Kam dhe një partner tjetër nga Cabo Verde, sepse ndryshen stilet e kërcimit. Për çdo stil kërcimi, njëri është më i specializuar në semba, njëri është në urbankiz. Interesante, po edhe si duket në Shqipëri, ka interes për këtë kërcim? Tani ka filluar lëvizja, pavarësisht se unë kam një vit e gjys, është diçka e re, është sensuale, siç thatë ju. Ndërkohë që kërcimet latine kanë mbi 12 vjet që janë në Shqipëri, tregun nëpër klabe, ka klabe latine. Kizomba është dal nga dal. Unë realisht në fillim fare shka me flesh me vete, duke u zë me DJ që veni muzikë, është shumë e bukur, po që tani kanë filluar ta pëlqejnë, ta ndjekin. Po. Pse janë më të vështira lëvizjet e Kizombës se ato latinet? Ku qëndron vështirësia? Sepse në latine, në qoftë se rregulli është 1, 2, 3 tap, do të thënë ka një rregull shkomatas djathas 4 orë, ndërkohë në Kizomba nuk ka një rregull fiks dhe rregulli kryesor është që ti të ndjekësh partnerin. Në qoftë se ti nuk e ndjek partnerin, shkelesh dhe prishet kërcimi. Pra mund të improvizosh në Kizomba? Po, Kizomba është improvizim, koreografi nuk mund të ketë. Është përjetim personal. Të njëjtën muzikë, me të njëjtin partner mund ta kërcesh në mënyra të ndryshme, varet nga perceptimi i momentit, se si e ndjen muzikën në ato moment. Në këtë klubin tonë të kërcimit që ti ke organizuar edhe që tani pret shqiptar të vinë të mësojnë të huaj. Të huaj që jetojnë këtu janë, madje ata janë më të interesuar, sepse ata e dinë se e njohin më tepër. Po më thuaj diçka, organizoni mbrëmje të ndryshme si funksionon
aktiviteti i këtij klubi edhe si vinë njerëzit? Si informonin lidhe me këtë lloj kërcimi? Atëre, gjë më e rëndësishme është që social media ka ndikuar shumë, sepse reklamën më të madhe aty e kemi. Në momentet që unë sjell artist huaj, pothuajse çdo muaj sjell artist, sepse e di që shumë e vështirë që të udhëtosh, jo të gjithë e kanë mundësinë dhe unë atë mundësi ja krijoj këtu duke sjell artist huaj. Pothuajse çdo muaj studentët e mi po dhe të rinj, të pasionuar me kërcimin, ka mundësinë që të ndjekin leksione nga këta artistë dhe unë i njoftoj me social media. Kështu që kjo është një mënyrë e të përhapur, le të themi. Nxënës shqiptar atëherë ke shumë? Kemi. Kam filluar. Aktualisht kam 2 grupe. Kanë të dhëna për kizomba? Po, kanë. Është shpirti i kërcimit është në Shqipëri. Çfarë, edhe një tjetër që duhet jetë fillimisht alkimia, shumë e rëndësishme me partnerin, por çfarë duhet të ketë një kërcimtar i mirë i kizombës? Cilat janë ato karakteristikat kryesore, kriteret kryesore që duhet të përmbush? Gjëja kryesore në kërcim udhëheq mashkulli dhe djali duhet se s'bën të ketë shumë muzikalitet, sepse më shumë se sa në kërcimet latine kizomba ka të bëjë me muzikalitetin, me bitin. Nëse je jashtë bitit, jashtë muzikalitetit, nuk arrin dot ta përcjellësh atë që ti ndjen edhe tek partnera, por edhe tek ata që të shohin. Me çfarë muzike kërcehet kizomba? Kizomba ka muzikë afrikane, portugeze, këngët janë portugalisht ose kriola në dialektin e tyre. Ka edhe fusion quhet, ku këngë të ndryshme, për shembull, edhe Elvis Presley, Michael Jackson janë kthyer në kizomba, i vihet biti i kizombës dhe mund të kërcesh. Interesant. Do kishte qenë bukur që ne ta kishim diçka të tillë në fakt në studio, një gjë të veçantë. Në përgjithësi është R&B-a, muzika R&B pop, domethënë e përshtatur me bitin e kizombës. Bukur, ne do ta kemi një kërcim të tillë, një performancë të tillë në studio. Je ti Nereida që do të kërcesh me një tjetër partner, me nxënësit e mi. Me nxënësit e tu, kështu që do të bëni 2 çifte. Edhe ne do të shohim një kërcim kizombe. Është pra Nereida Lalmi që kemi sot në studio, Martinika, Delisa Gjata dhe Alberto Lesha. Le ti ndjekim në një kizomba. Sorriso que tá vivendo, que tá matando. Tem na lua, tem na céu, tem na mar. No oceano de esperança, capa o coração num batucada. Num ramo lá tão doce, sem sossego nesse lugar. Este sorriso que tá vivendo, que tá matando. Tem na lua, tem na céu, tem na mar. No oceano de esperança, capa o coração num batucada. Num ramo lá tão doce, sem sossego nesse lugar. Gata morena, yeah, yeah. Gata morena, yo, yo. Chocolate que lhe tomou, ou sereia que eu fazer. Gata morena, yeah, yeah. Gata morena, yo, yo. Chocolate que lhe tomou, ou sereia que eu fazer. Interesante ishte shumë. Faleminderit edhe juve. Të gjithë ju uroj shumë suksese. Falenderoj edhe suksese në këtë iniciativë të re, në këtë projekt sapo nisur, por që kam përshtypjen që po pëlqehet edhe do të zhvillohet akoma më shumë. Të falenderoj që ishe këtu. Ne kemi publicitet akoma pas pak sërish. Faleminderit.